Valla mu më kish ardhi nati, personalisht më kish ardhi nati me shku aty, edhe mos ma fut njeri gjallë, jam fitu si Big Brotherit, mos ma ardhi kush më thonë qysh je, apo do një gotoj, a den okej, në prapasken, po besoni që në prapasken që aty nuk hypin veç fitus të Big Brother, edhe kena hyp se cilli 100 milion herë, nuk është kurgjo e rëndësishme as e madhe as arritje. Fitusi, apo den shkon aty, kërkur s'merret me ta tonë, të u marrë me Don Gjonin. Të ju do të thoni, po veç aty kur e Don Gjonin s'ken, po, mama ky thoi që jo shumë i famshëm, më ka arri miliarda shkua pita fori ora. Qa po di unë. Po kjo ndodh, apo den kur fituesi zgjedhet puro për pare, me pare, pi pare, qështu diçka qysh i bjen. Nuk e di as qysh me thonë këtë pjesë, ama ja vlo juve me thonë. Edhe tani qysh me fol, a vjen, çka me fol, a me thonë, ka pa sa mirë rriken kom. Çka me fol për to, qysh për shembull, janë do po më falni o komentues të nderuar. Ma thoni çka me fol mirë për to, najti mirë në kom, e pat jaknën e mirë, u dok bukur, çka me fol për to. Do të thonë njeri gjallë s'ja fut ke, a jeni ti kuptu? Njeri gjallë s'ja fut ke.